Në pa se mundohet si, si Rama, si Zonja Sako Dako, të thonë që... Të Se i thonë i Sako Dako? E është Zonja Sako? Se me thonë të drejten, nuk ka njëri sot në Durës që nuk e din që kretari real i bashkisë të Durësit është Zoti Dako. Unë intervistova Zonja Sako? Po, po të atërrisni, mund vidhe i Zoti Dako, por nuk është këtë problem. Por problemi është që të gjithë tani më din. Tani e din që Zoti Dako është kretar i reali bashkisë dursit në këto 16 vite, po dhe në këto 4 vite e kaluar. Po, si e shpjegoni prezencën e vazhduashme të kureministrit këtu? Kretari. Intervistat me zonjën Sako, udhëtimet me të, a, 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 komplimentet e më publike. Atër, kjo vjen dhe thjesht për një fakt. Tanimë, po të shinim, Zoti Rama mundohet që ta bëjë fushatën në dures si shumë politike. Dhe i largohet pikërisht debatit me qytetarët, por dhe me kandidatin, pra zonja saka këtë ju, gjithu e dini që nuk pranon të, të jetë në debat. Në fakt, asë një prej kandidatve nuk pranon të jetë po, në debat. Po, për një asyje shumë të tjeshtë, sepse për balë fakteve, këtohet që e ndinë që nuk kanë qëfarë thonë. Se pyta shumë e tjeshtë, a duhet, në fakt, një vend demokratik shumë do të gjithmonë, që pasi qeverisë në 4 vite, duhet shkosh për balë qytetarve, por dhe kandidatër të rival, dhe të balafaqosh faktet, se qëfar ke bërë në këto 4 vite. Për të shmangur pikërisht faktit që nuk kanë bërë asë për Durësin, ose kanë bërë shumë pak. Në shoni se ndimon prezenca e Krye këtu? Ta pa tjetër duke dhe në mesajin që kanë bështetin e Krye por u mendoj që gjyëtetarët e Durësit animë e dinë shumë mirë, që qeverisja e Ramës është kjo që është, dhe Zotje Rama pyrë është ku do tjetoj me datë 15? Do tjetoj në Durës apo në Tiranë? Dhe tani më dinë të gjithë që Durësakët duhet të zgjedhim vetë atë personit cili do t'i shërbej atyre. tyre. Dhe cara, edhe juve nuk ju kalion pa komplementuar, djallë të mirë ju quan, po thjesht konsideron se nuk bëni për menagerë qytetit. Në fakt, dhe menduar shpesh që të përgjigje ma për jo zotit rama për batutat, por nuk do t'hy kur në diskursin e ti të batutave. Kjo, jo se ju mungon batuta, besu? Pare, por është e vetëme mënyrë që ti të regoj zotit rama, po mbi gjithve, mbi gjitha bashkjëtarve të mi, që nuk duhet bëm pjesë e lojës e ti, por duhet të jemë në këtë garë të mbrapa me to pikër për qytetin e Durësit. Batutat, Zoti Rama, le të bëjmë me miqë ti. Në Durës duhet të vitë të japi logarit qëfar ka bërë, pse nuk e ka bërë, ku kanë shkuar parate e Durësakve, kjo është dhe tyra që duhet të bëjmë Zoti Rama. Të viktu si dikur, njëherë me daude, të njëherë me kërcim, dhe njëherë me batut, kjo nuk i vlen kërkuj. Pa duke viuar